Varianti I ri I virusit COVID-19, I njohur si Delta, ende nuk është konfirmuar në Shqipëri. Miku pneumolog Zamir Capu u shpreh se disa nga simptomat mund të jenë dhëmbje fyti, temperaturë të vjella, kollëthat dhe diare. Gjithashtu Capu na bën me dije se risku para çdo lloj virusi është I njëjtë për të gjithë grupmoshat, por më vulnerabël janë moshat e treta pasi kanë dhe sëmundje bashkëshoqëruese. Rreziku ekziston si çdo lloj virusi tjetër, aq më tepër që ky është një nën variant I virusit që sapo tani besoj jemi familiarizuar virusi SARS-CoV-2. Nuk duhet të frigohemi shumë për arsye sepse vërtet ai është një nën variant që nuk kupton sepse do të përhapet siç kundër jeni në dieni që disa shtete kanë marrë masa të një lockdowni tjetër. Por ne tani më si popullatë jemi më të mbrojtur për arsye të asaj që ne çfarë kaluam një pjesë e tyre, një pjesë që janë të vaksinuar, është një virus që ka një shpejtësi, po themi më të madhe të përhapjes së vet, por që virulencën e vet klinikën ose sëmundshmërinë e vet e ka më të ulët. Mund të ketë dhe modifikime, ndryshime, kjo vlen për të parë tani sepse është një virus që në vendin tonë akoma nuk është konfirmuar, por gjithsesi vëmendja duhet. Klinikisht as më shumë dhe as më pak besoj nga virusit që kaluam tjetër SARS-CoV-2 që do shfaqet me dhimbje fyti, me kollë të thatë, me temperaturë, mund të shfaqet me forma gastrointestinale, me diare, me të vjella, me çrregullime të ekuilibrit të diabetit, pra me çrregullime të glicemisë, mund të shfaqet me çrregullime të hipertensionit, pra do shfaqen korpotensioni, herë tensionet të larta që mund të duken të shpjegohen pa shkak, por në të vërtetë duhet një vëmendje për të vlerësuar dhe këtë virus. Ekspozimi dhe risku para çdo lloj virusi është njësoj për të gjithë, por ajo që e bën më evident, ato që e bën më të prekshëm, ato që e bën më vulnerabël si grup mosha janë ato moshat më të vjetra natyrisht, sepse kemi folur dhe më herët që janë me sëmundje bashkëshoqëruese. Meqense ne jemi dhe në javën e vaksinimit të moshës deri në 18 vjeç, unë aty kisha drejtuar apel të gjithë moshat mbi 18 vjeç që nuk janë vaksinuar të drejtohen gjithë qendrave të vaksinimit për të marrë vaksinën e anti-SARS-CoV-2-shit. Të gjithë individët duhet të jenë të kujdesshëm, pasi shpejtësia e përhapjes së këtij virusi është më e shpejtë për të gjithë ata që nuk janë vaksinuar ose kanë marrë një dozë të vetme të vaksinës.